Islami në përmjet haditheve 2 Etika e lutjes Nuk kanë do një kohë në të cilën është ndaluar duaja. Për kundrazi, në ajetet kuranore dhe hadithet e të dërguarit Allahut, është leksuar se në disa kohë dhe situata lutjet janë më të pranueshme. Kto kohë janë momentet veçanta ku robi është ma afora Allahut. Koha e agimit, syfyrit, është njëra ndër këto periudha të vlefshme kohore. Zoti ynë për vlerën e kësaj kohe na përkujton nëpërmjet ajetit. Dhe në syfyr ka mbarimi i natës, ata kërkonin falje për mëkatet. Edhe i dërguari i Allahut në lidhje me lutjen thekson se një e treta e fundit e natës është e rëndësishme për të lutur me që Allahu gjdo natë pasi të kaloj një e treta e pare natës zbret në qilin e dynjas, pra e shikon me syrin e mshires dhe thëret, a ka ndo një që më lutet e tja pranoj lutje, a ka ndo një që kërkon prej meje të i përgjigjem kërkesës e ti, a ka ndo një që kërkon falje prej meje që ta fal, në fakt Allahu i madhërishëm dhe i dërguar i, i ti, duke e përmendur këtë dhe kohët e tjera, dëshirojnë që besimtari çdo moment ta shndrojë në një rast për t'u lutur Allahut. Kështu që kur e analizojmë jetën e të dërguarit Allahut, shohim që duaja përfshin çdo porë të jetës së tij. I dashuri pejgamberi ynë duan e konsideronte si një element të domosdoshëm, patjetërsueshëm në rrjedhat e jetës së përditshme. Sa po zgjohej në mëngjes për shkak të arritjes në një ditë të re, e falenderonte dhe i lutej Allahut me këto fjalë. Falënderimet i takojnë Allahut i cili na solli përsëri në jetë. Kthimi është përsëri tek Ai. Ndërsa natën kur shtrihej në shtrat, me që ju gjet një vend strehim, falënderimet ndaj Allahut i shprehte në këtë mënyrë. Falënderimet i qofshin Allahut i cili na ushqeu, na mundsoi të pijmë, na largoi në, në voja tona dhe na mundsoi të strehohemi në një vend, sepse ka plot njerëz që nuk kanë stre dhe s'ka kush u aplotson nevojat. Pejgamberi gjatë realizimit të çdo pune merte parasysh pëlqimin e Allahut dhe këtë qëllim në jetë e manifestonte duke bërë dua ndaj Zotit. Kur dëshiron të, të kryen të ndonjë punë, bënte këtë lutje. Zoti ynë, më mbarso punën edhe zgjith për mua atë që është ma e përshtachme. Edhe kur nisej për rrug, hipte në kafshën me të cilën do të uvdonte, ledzonte tri herë të gbirin edhe pastaj e falenderon Allahun me këto fjalë. I lartë madhuruar që Allahu i cili në dhuruj në shërbimin tonë këtë mjetë uvdhtimi, kur ne nuk e kishëm, pa dyshim që përserit e Allahu do të këthemi. Thënë shkurtë, i dërguar i Allahut paqja qoft mbi të, çdo porë e jetës se pasuronte me lutje dhe përgjërim, gjithnjë e ushqente me dua dhe e qetësonte shpirtin e tij. I dërguari i Allahut paqja qoft mbi të, bënte dua me sinqeritetin më të lartë, kështu që ndonjëherë kur bënte dua kthej drejt kibles, e ndonjëherë i ngrinte duart aq lart sa mund të dukeshin sqetullat. Disa herë duke i hapur duart, e disa herë duke i bashkuar shu plakët. A i vepron të kështu për arsye se Allahu i madhruar në kuranin fistik, ka kërkuar nga besimtarët që ti luten ati në mënyrë të sinqerë. Lute një zotin tuaj të përullur e në heshti, sepse a i nuk i do ata që e të përojnë. Mu për këtë shkak, i dërguar i Allahut nuk e pëlqente bërjën e duas me zëtë lartë, dhe ata që vepronin kështu i parë rejmëronte që të mos vëprojnë në këtë mënyrë. E bu Musa el Eshari tregon që një njari e këtil ka ndodhur në rrugën gjatë këthimit nga ekspedita e hajberit. Një grup njerëzisht që ishin bashk me pej kamberin pa që e qovën bitë, kur ju afruan me dinës, unë gjitën në një kodër të lartë dhe filluan ta madhërojnë Allahun duke e ledzuar të këbirin me zëtë lartë. Në lidhje me këtë i dërguar i Allahut i këshilloi në këtë mënyrë. E janin vete, ju nuk i lutin një zoti që nuk është pran, apo është i shurdhër. Për kundrezi, ju i lutin një Allahut i cili dëgjon, shetë gjdo gjë dhe është shumë pran jush. Edhe Allahu i madhruar në kuranin fisnik për menduan që ka bërë zekeria për t'i dhuruar zoti fmi kur ai ju lut Zotit të me një zë të ulët. I dërguari i Allahut i preferonte para pëlqente duat konçize dhe gjithë përfshirëse. Ai ishte i vendosur kur i lutej Zotit, ashtu siç tregon Ibn Mesudi. Pejgamberi i paqja qof mbi të kur bënte dua e përsëriste 3 herë. Kur kërkonte diçka nga Zoti, e kërkonte 3 herë. I dashur i pej kamberi yn, i kshilon të shokët e vetë në këtë mënyrë. Kur di kush për jush lutet, let mos thot, Zoti yn, më falë mua nëse dëshiron, Por let kërkoj nga Zoti në mënyrë të vendosur e të qëndrushme, Duke këm ngullur në lutjen e ti, Sepse Allahut nuk i vjen në randë për të adhanë. Me gjithatë, pej kamberi pa që e qofën për të, nuk priste përgjigje rezultat të me një hershëm për lutjen e bërë, por e dinte se Zoti nuk do të këthen të duar bosh. Në një rasta i ka thënë, për deri sa dikush për jush nuk shpejton të thot, unë u luta, por lutja nuk mu pranua, lutja e ti do të pranohet. Mirë po kur sahabët e pyetën, o i dërguar i Allahut, qka do të thot të shpejtosh në këtë rast? a ju përgjegjë. Nëse lutë si thotë se unë bëra dua, por nuk pashtë të jetë pranuar, nuk e pashtë efektin e saj, dhe në atë moment duke hequr dorë e braktis lutë. Ashtu si që kuptohet nga shpjegimet e pejkamberit pa që qoftë në bitë, qoftë nëse fryti, përgjigja, i duas, i jebet në këtë botë, qoftë nëse shtyhet, vënohet për në botën tjetër, herët ose vonë do të gjej përgjigje të Allahu. Personi i cili lutet duhet jeti vedishëm se duart i ka hapur ka zoti i cili është i gjithë fuqishëm dhe duke i përzgjedhur fjalit që i rjedhin nga goja apo i kalojnë në përzemar, a i duhet i lutet zotit në një mënyrë të përshtachmë. Në lidhje me këtë temë, një këshil tjetër e pejkamberit pa që qofë në bitë dhe thotë kështu, Lutjon i Zotit duke besuar se me të vërtet a i do të pranoj lutjen tuaj. uaj. Dijeni mirë se Allahu i madhërishëm nuk e pranon një dua që bëhet pa seriositet dhe me zemër të papërgjeqme. Allahu fuqi plot në ajetet e kuranit fisnik premton se do të pranoj lutjen e lutësit. E kur robrit të mi të pyesin ty për mua, unë jam afer i përgjigjem lutjes kur lutë si më lutët, pra që t'jent u dhzuar drejt, letëm përgjigjen mua dhe letë besojnë të kumë. Ndërsa i dërguar i Allahut, pa që e qovnë të në kontekst të kësaj, ka thënë, pa dyshim që Allahu fuqe plotë po se dhe bamirësi të zakonshme. Ku robi i ti, i hap duart për lutje, a i tur përove kthej bosha të duar. Pra një dhuntie, mirësie të këtil, njeri u t'i është kërkuar që t'i drejtojt zotit me frikë, në të njemi i ti dhe me shpresë të mëshira Allaho e Allahot. Allahu fuqi plot, e vlerëson duan e besimtarit i cili lutet në këtë mënyrë, dhe një kosisht e përkujton besimtarin se nuk është i vetmuar, por ka një zot që është afer njeriut, dhe ja di gjendin ati në që fardo kushtesh këtjet. Pe i kamberi pa që e qofën bitë, kur bënd të dua, preferon të përqente që të lutej me emrat e bukur. El Esmaul husna ta Allahut. Një dit e nes i bën maliku po qëndron të ulur me të dërguarin e Allahut pa që e qofën bitë, dhe të dy pa një njeri që po falte namaz. Ky njeri, pas i fali namazin, u lutë në këtë mënyrë. Zotë yn, vetëm ty të takojnë falëndërimet, nuk ka zotë tjetër për veçteje, ti je kryu i si dhe i tokës, ti je i që je pëshumë, o pronari gjelalit dhe i kramit, lartë madhëris dhe bëmirsis, o ti i cili je hajë, pronari jetës së përhershme pa fillim e zeli, dhe jetës së përhershme pa mbarim, e bedi, dhe je kajum që qeveris gjithsin, prej te i kërkoj ndih. I dërguar i Allahu të dëgjoj këtë lutje dhe aprovoj duke than, pa dyshim që Allahu i pranon lutjet që i drejtojn ati, dhe ky që kërkoj nga Zoti, u lut me emrin e ti të madh, is mu la Gjithashtu edhe në kuranin fisnik thuet, Allahu ka emrat më të mirë, Andaj i thiren i atë me ta dhe hiquni pre atyre që bëjnë shtremrime me emrat e ti. Pe i kamberi pa që e qovën bitë bënd të dua edhe për këtë botë edhe për botën tjetër, ahiret. Një ndër lutit e ti më të shpeshta ishte edhe kjo. Zotë i ynë, na jep të mira në këtë jetë e në jetën tjetër dhe na ruaj prej dënimit të zjarit. Edhe në Kur'anin Fisnik, Zoti i Madhrishëm na përkujton që duas duhet të mos i harrojmë ahiretin. Ka disa prej njerëzve që thonë, Zoti ynë na jep në këtë jetë. Por ta nuk ka asgjë në jetën tjetër. E ka prej tyre që thonë, Zoti ynë na jep të mira në këtë jetë e në jetën tjetër dhe na ruaj prej dënimit të zjarrit të tilët kanë shpërblimet e asaj që fituan. Allahu është i shpejt në vogëri. I dërguari i Allahu të pa që e qofë në bitë, përgjerat që kërkonte në përmjetë lutjes, kujdesej që të jenë legjitime, pozitive dhe kuptim plote, do me thënsë, mu për këtë arsye, Muhamed i pa që e qofë në bitë, kur thekson se Allahu i pranon lutjet e lutësit, i përjashton ato lutje që synojnë mëkatin, si dhe ato që dëshirojnë ndërprerjen e lidhjeve familjare. I dashuri i pejka mberi kujdeser që duan të përfundon të duke thënë amin. Dhe sahabët e vazhdonin këtë praktikë të pejka mberit pa që qovën bitë, e bu zuhejrë e numejri, këshilon të që kur një person lutet në mesin e shoqëris, të përfundoj lutjen me fjallën amin dhe kjo është si vula që vendoset në fund të faqes së shkruar. Në lidhje me këtë temë, shoqërisë që kishte përreth, rreth, ai u tregonte një ngjarje që i kishte ndodhur. Një nat, kishim dalë jashtë bashkë me të dërguarin e Allahut. Ju afruam një njeriu i cili bënte dua në mënyrë të vazhdueshme dhe me këmbgulje. Pejgamberi paqja qof mbi të u ndal pranti, ia vuri veshin dhe tha: Nëse e vullos, ka fituar. Njëri nga shokët që ishin prezent pyeti, me çka ta vullos? A i pa që qovën bita u përgjigjë, me fjallën, amin. Nëse e vullos, me fjallën, amin, ka fituar. Pastaj për ashtru e si i pyetjes shkojt e njëri u që ishte ullur, duke ullutur dhe i tha, o filan, për fundoje lutjen me fjallën, amin, që të marrësh si arritin e të dërguar i Allahut pa që a qofë mbi ta. Ashtu si që është e rëndësishme që njeri ju të bëj dua vetë për vetën, e rëndësishme është të marrë dhe lutjet e të tjerve. Në një rast, Muhamedi pa që a qofë mbi ta, e këshiloj o meri në këtë mënyrë. Kur ta vizitosh një të sëmur, kërko prej ti që të lutet për ty, sepse lutjet të sëmurit është si lutja e me legve. Ndërsa në lidhje me atë që lutet për vlanë e vetë musliman, i dërguar i Allahut ka thanë. Duaja e ati që lutet për vlanë e vetë të fesë në munges të ti, kura i nuk është prezent, është e pranuar të Allahu. Mbi kokën e këti lutë si gjendet një angjel i cili lutje së ti i thotë, amin kur luci si lutet për mirësin e vlajt vet, me leku me detyr, thot. E njëjta mirësi që e kërkon për vëllan të andë, qofte dhe për ty. Në gjajshë me këta, mes lutjeve që do të pranohen të Allahu, janë përmendur edhe lutje të prindrëve për fëbijit e tyre, lutje e mysafirit dhe uftarit. Nga në tjetër duhet të mbrohemi nga dhe duaja, malkimi, e atyre që u është bërë pa drejtësi. Mohamedi pa që a në bitë, duke e përsiel mua dhe i bën gjebelin për një men, e këshilon që të ketë kujtes të qëndroj lark nga lutjet e atyre që u është bërë pa drejtësi, zulum dhe thot kështu. Mes ati që i është bërë pa drejtësi, zulum dhe Allahut nuk ka perde që të pengoj pranimin e lutjes ti. Njeri ju duhet ta bëj jetën e ti kuptim plote në përmjet të duas. Duhet jeti vedishëm se një jet pa lutje nuk ka vlerë të Allahu. Andaj që ti ja bëvlerë e gzistensës vetë, për ta bërë jetën e kësaj bote do me thënëse dhe për gjetur knajqësi të Allahu i lartë madhërishëm, a i ka nevoj që të lutët vazhdimishtë. Ndërsa lutjet që do të bëj, duhet të burojnë nga shpirti i ti dhe të jetë të sinqerta duke besuar pa luhat shumë se lutjet e ti do të realizohen, me këmgullje duhet tja drejtoj e to Allahut. Mirë po nuk duhet nëzituar dhe kërkuar që lutjet pranohat sa parë. Ashtu si që është mundur që ti drejtoj e mi Allahut me duat që theksohen në ajetet e kuranit fisnik, si dhe në lutjet që trasmetohen nga gjeneratat e para dhe gjithashtu është e mundur që të lutemi me gjuhën dhe me fjalët tona që në burojnë nga brendësia, shpirti dhe nga ndjenja ton. Ndërsa forma më e bukur e duas, ashtu si në çdo punë, është shembulli i Muhamedit paqja qof mbi të. Që do të thotë të bësh dua duke respektuar parimet etike të lutjes dhe duke artikuluar fjalit që ai na ka mësuar. I dërguari i fundit i Allahut në një dua i lutet Zotit në këtë mënyrë. Zoti i ynë, Mi falë të gjitha mëkatet që i kam bërë si rezultat nga padituria, ato që janë për te i kufive të mi, si dhe të gjitha mangësit që ti i di më mirë se unë. Zotë i ynë, mi falë mëkatet që i kam bërë me seriozitet dhe me shaka, duke gabuar dhe me vëdije. E paranuj se të gjitha këto mangësi gjendën të kunë. Zotë i ynë, Mi falë mëkatet që i kam bërë diri tani dhe ato që mund t'i bëj në të arthmen, ato që i kam bërë fsheorazi dhe ato që i kam bërë haptazi, si dhe gjitha mëkatet që ti i di më mirë se unë. Ti i nëzjerë për para dhe ti i lëpas, e pakufishme është fuqia jote.